Për këtë arsye nuk ka ndodhur ndonjëherë që të jetë njëri me namaz shumë mirë dhe të ketë probleme me prindërit e tij. A di çka ndodh në Shqipëri? Ka ndodhur tek xhamia jonë. Është një djalosh që vjen zakonisht i rregullt në xhami, ka punë, ka shkollë të gjitha. Edhe një ditë thotë, hosh thotë, desha të takoj thotë bashkë me babin. Për zotin, kjo është ngjarje që ka ndodhur në xhamin tonë. Thash, s'ka se problem, hajde takohemi, nuk ka se problem. Sa jemi ulën në kafe, e deri në fund, ata përloteshin dhe qanin. Si ishte historia tani? Historia ishte këta jetonin me prindrit, pra me gjyshin dhe me gjyshen. Po gjyshja dhe gjyshi kishin vendosur të shkonin tek djali i vogël, edhe t'i linin këta. Këta ishin aq të prekur, nuk e imagjinonin dot që prindi, domethënë gjyshja do të shkojnë tek vllai tjetër. Edhe pyetja pse kishin ardhur tek hoxha tani? A ka ndonjë mundësi që ne të bëjmë diçka që ti, domethënë të bëjmë diçka, po e kuptojmë që prindit kanë dëshirë të rinë atje. Me sa duket ai vllai tjetër kishte fëmijë të vegjël e diçka e tillë dhe ata duan psonisen kur i thonë me fëmijët e vegjël. Kuptonte çfarë është namazi apo ç'është besimi me fjalë. Ndërkohë që ne dëgjojmë në rrethin shoqëror që ne kemi, në rrethet në shoqërinë tonë që kujt ja ngeci me fjalë, kush ti marri. Ndërkohë që ka të tjerë që qajnë. Kemi dhe rast tjetër më ekstrem, në Arabinë Saudite ka ndodhur ngjarje që ka hudh vllai në gjyq, se duhet i marrin prindërit dhe jo ti. Ku funksionon? Ku ka kështu bote me fjalë. Njerëzit mund zihen për qend sot, po jo për prindrit. Mund zihen për macat, po jo për prindrit.